Mëngjes, mirë se keni ardhur në ABC-n e mëngjesit në këtë e martë, 2 maj 2023. Mëngjes, Bora, pse pas ke sot si... Si të hën. Disha shumë mirë sot. Po pse, po... Koa ndoshta, shqip. Ndoshta. Po. Ditën bardhë me mëngjesit gjithë. Mëngjes. Përse ta keni ditën më të bukur se mua. Romina, mëngjes, Romina. Mëngjes, zot i Demi. Për ku sot? Për ku kështu? Më bën gjithmonë ti pyetje, ata shtëpisë nuk pyesin fare. Kjo është një zemër. Ne nuk kemi kuptuar, besoj dhe shikuesit e kanë kuptuar sa herë që ti vishesh Sportive Friday. Nuk është Friday, po ti je për rrugë. A e kuptuam. E kuptuam, e qartë. Mirëmëngjes. Unë do ta nis pak ndryshe sot. Apo nisë. Ti uroj ditë lindjen redaktores tonë të dashur Ardita Bala. Po, edhe një shirë. Edhe një shirë, Ardita. Faleminderit që më ndonë më shumë për njësa për vete. E zuar ditë lindje. E kemi për gati. Ore, që farë jeni ju që imbani mund gjitha. E, unë së mbaja më të lutëm. Adit, adit, ju urojmë ditë lindjen. Kryedaktore mitike, në fakt, imbede dhe më dhënë. Sa, nuk e di sa vjetë u bëjë që punon me mua. Shumë në e tu e tisë, në ti në të deshë. Ti në zmanë më nda zgjë. E kemi arruar, e kemi arruar. Do të që ka shumë. Po. Kjo të regonë që në jetë sëmë puna. Mirë, shumë urime Adit, dhe ndërko, edhe Adit, si gjithë tjerët, është ka lidhën e saj. Do e alun pushim sot, se ja kemi marë frimën. Sot? Do e alun pushim sot. Shumë mirë. Sot e gjithë, sot se ka ditën e saj. A, e kupto. Nesër në punë, Adit, nuk e bëndo të ditën nesër për shumë? Jo, jo, sot, sot. Në rejtë. Dhe, si gjithë njerëzit të cilët janë të lidhur, parimi beso dhe kontrolo, është... Që ke kemi mësuar, jo, kjo është të trashëguar brez pas brezi. Deri të këmardhënjës familjare. Po, pa diskutim. Duhet të besojmë dhe të kontrolojmë. Po. Ju të martuarit më shumë. Ti beson? Po, edhe se i fute një kontrol nuk të gjë. Nuk është gjë e keqe. Nuk është gjë e keqe. Duhet parë. Me gjithë është bërë i vështirë kontrolin. Se? Ah, nga që ka shumë kod e sigurie. Po tani jo gishti, jo syri, jo kombinimi. Që është kë fejsi? Fytyrës. A, dhe mund, përdorë si ID, fytyrës. Fytyrë, hapë me fytyrë. Hapën me fytyrë telefonat tanë. Me fotografi? Me fotografi. Shiko, nuk janë gjithmonë të sigur shumë, se më ka rastisur që dhe motra ime mund të hapë telefonin tim. Vërte? Që nuk kemi një gjashmëri shumë të madhe. A, kuptohë. Me Face. A, me Face. Apple pas ka dështuar. Ka dështuar dhe ka ndodhë shumë herë. Po, kur gruaja ja hapë burit, që metode përdorë? Edhe është kjo fejsi. Me fejsi, mund t'i ditë jeshtë kodin. Ja, kur flesh gjumë, ndoshtë dhe i hapë sytë kështë. Ndoshtë, e ta shojmë ja. Që dishme, ha, pra ta shojmë të kështë. Këshu janë djemë të anime. Mi, po kur burat kanë flokës t'i bje. Po, pra, edhe lënë mjekër. Dhe më dhe këthejt koka përgjë. Gratë qasë kanë gjithë, dhe të nuk dhe me to. Dhe i letë që që mentoje, mund t'i përshtë. Nuk e kam idejën, dhe më thënë, por diqka ndodhë, diqka ndodhë. Më, në ratë parë, pëse duhet i kontroloni? Shiko, po pëse mos t'i kontrolojmë, ha? Po pëse? Se qa keni për të shërë, jo? Ma, ka më përfiloj gjyqit. Nuk flasë. E shiko, nuk sajmë shërë. Po, ha? Pëse vetëm bëjmë bëjtje. Po, pra, po pëse? Telefoni kërzove, shë, okeli, nuk kam. Dhe nuk jam fare tip gjeloze. Nuk kam që dhe nuk dojim ku. Më thënë drejtën asun s'kam në shpi. Në punë, po. Në kontrolojmë. Nuk e dip se duhet marrë investe që a bëjën. Ti si hapë gjërë? Jo, hapë në një gjërë, për shumë hapë faqe e gjërë. Të faqe. Mësë të e faqe? Faqe në hapë të sësë. U e bejtë. Përësi se është asocuar me 3-4 faqe tjera, dëmën po e hapë, dëmën kjo është... Po tani diçka do hapë, dëmën Google Maps. Po që do shohë është vinë? Po ku e dhjumë? Vendodhjet. Me gjera fjala dhe Romina i gjenë gjera, dëmën sot njësën i për uthtim. Po do t'i që të shkojnë gjera të mbarë, duhet i sistemosh një ditë për parë, si që bën gati gjaketën, bluzat, e ku e di unë se që farë, e këshu. Dhe t'i kesh bërë më abete dhe matat të shpisë. Po, po, po. Dhe t'i kesh lajmëruar, janë apo jo d'akord pas taj për gjitha ultimet e tua, që t'i marrë leje, janë dispeqër. Jo, jo leje, e këtë nga troni jo, jo leje. Pa, jo më njafton një qip makinë. Ti njoftoj, ti njoftoj. Po, për shumë, në qofë se ti njofton dhe thot, jo, s'ke përshku, që do bështë? A, po, mirë, ajo ka një gjëpse. Në qofë se të bërë një kunder njoftim, dhe në është ideja. Dhe kjullon që dhe grindesh, kjullon që grindesh, bënë në i shkëmbe në i fjallë, në i që tepër, po ti do njësesh produktime, nuk mund njësesh i grindur.
pra, do të pajtohesh për para. E, nuk te ecën rruga mirë. E. Ta shoh. Fale kesh kuptova skenën. E kuptova, e kuptova. Mund të hipi në një makinë me ty, kur? Ikin këmb. Po mi më si ka mundësi. Po mi si ka mundësi. Edhe me taka. Jo, ti isha unë do kësha zbrit ato, me thënë drejt. Po pse kështë marrë dhe xhupin e çantën, vlerë makinë? Po, ajo do t'hikte, do më kishte i qëllim. Nuk e ka menduar deri më. Mund të shkojnë të dy në të njëjtën dasëm, por shumë, po ajo është aft mos t'i flasi. Dhe të tjerët mos ta kuptojnë që janë grindin. Dhe ai e kupton që ka gabim sepse Peti kishte ulur shpejtësinë. Ka një gjendje anke, nuk e kishte ulur shpejtësinë, po shoqëronte me makinë. Po, pra, i gjori. I gjori njëri, domethënë. Por janë gjëra që ndodhin. Kështu mos kem kështu hallesh. Jo, vazhdo mos të kesh më. Okej. Megjithatë do i kesh dikur. Së shtë dhe t'jeshtë martuar që t'i kesh të halës, më t'jeshtë dhe i lidhur në i mardhënje. Mba një mardhënje konstante. Me kë? Do në kem një mardhënje konstante. Do kesh një mardhënje konstante. Okay. Romina, cila është pyetja më e vështirë që mund të bësh për martesën? Ku di unë se më martuar, flisni ju të martuar. Okej. Po ti cila është pyetja më e vështirë? Hajde tani, take apo çift, kur të flasim? Jo, mund të flasim, mund të bëj pyetjen më të vështirë të mundshme gjë që. Ku ishe mbrëm? Jo. Jo. S'erdhe vonë? Jo. Çka kemi për drek? Kjo? Po, pyetje shumë e vështirë. Po dhe pastaj kundërpërgjigja është. Se ke ndryshuar kodin e kartës? Jo, po ti si nuk e ke mendjen asnjëherë, ti gjithmonë. Jo, se po ta ndryshoj vetë. Ja, nuk është hotel, nuk është restorante, e kështu me radhë. Cila është pyetja jote më e vështirë? Po ti se kisha menduar ndonjëherë këtë. Si kisha menduar? Jo. Keni pas emision ti apo? Po. Jemi në pushim sapo na lero bën një ditë pushim. Le ndjekim pyetjen më të vështirë për martesë. Kjo është pyetje. Dorian Xhakoni ka këtë pyetje. Po, bravo, kjo është pyetje jo e vështirë, por kjo është tronditse, domethënë se na fut edhe në hall tani me drejtat e njeriu, domethënë. Hajde, hajde flasësh tani. Ai thotë hajde se flasim më vonë, dhe hajde flasësh. Sa i duhet i përgjigjet vetë Bashkimi Evropian, domethënë. Po, po. Ambasada amerikane meriton që të japë një përgjigje kësaj pyetje. Por mendoj që as ata nuk e kanë menduar ndonjëherë. As ata nuk e kanë menduar këtë. Se pak në një marrëdhënie jashtë mode, si që është kjo martesa burr-grua, që është komplet jashtë mode, dhije që gruaja ka gjithmonë drejt. Po. Po grua me grua. Mos e bëjnë me radhë. Tre ditë ke ti, tre ditë kam ne. Problemi është kur martesa është burr me burr. Atëse se duhet kuptojnë shumë mirë. Jo, e vështirë duhet jetë, e vështirë. Është paka shumë si kjo gjukata e Pogradecit, ju mbyllë dhjetë dhe shkojnë korqë, për ta gjithë drejtën. Po dhe atë duke të patë një grua. Po, po, me siguri, me siguri, me siguri. Nejse, do mënë, ju ka qëlluar në lejë polisit? Uf, në këmbë, jo. Në këmbë, jo. Ty? Po, shumë herë. Si sile, s'lutën. Si sile mund? Uf, o gjagji. Jo, nuk ka mundësi, nuk ka mundësi. Qa ti bëj kërë është gosë, kërë është qënë zidhen këto punë? Si zidhen? O gjagji. O gjagji, qunit. Një qunit gjagji. Po ty, po mërë dhe shajit. Me gjitha të duhet i apësh një farë intimitet, kur dhe ta lejojnë, kur ta lejojnë, dhe ti do që dalësh i një orë me polisin. Po. Nga je, nga Bureli, shumë të polisin. Në rrëtë pari thua një shemë gazetarë. Ato po, në të kështë shkretë në balë. Po, këtë e bejgjit, unë kërëtojnë, mbaj bejgjit këtu. Unë barë se në qëmë. Po, duhet, ajo është e... Kaftor në njërë në mësë. Nëse se më se nga janë, filanin e kështu ose filanin. Shiko, më ka ndodhur para, ndoshta një muaj, që më ka ndaluar në lushnje diku. Me të drejt apo pa të drejt? Po më këshim për foto, për dorin telefoni. E, pra. Edhe më ndalu kotë. Po kotë fare, kumë? Po kotë fare. Tani njeri ju dojë ndryshoj muzikën në telefon. Do të bëkthej një mesaj, që se si. Do t'i bëjt gjitha këto gjërë. Do t'i bëjt këto gjërë. Mund të palosin rrugë gjatë. Edhe unë nuk i them asgjë, i them, okej, sa është gjoba, dakor, që i thoja? E dija që isha nga bim. Edhe më thot mua, i thot shef Bexhat, kolegu ti, dhe thot, le e gocën se është gazetare. Edhe i them, ti pse s'thua, thash, e gazetare, të shumë, që të më, s'du me përdor, thash, profesionin. E kuptohë, e kuptohë, e shte e qa. Tha, po, unë njofë ato, tha, më thot një emër.
Ua, po unë e kam shoqë, se di afare kush ishte. Në rregull. E kam shoqë unë atë. Ti do kalosh prapë lushnjë se do hikesh, do. E njifja më e njifja, njifja. Edhe policët shohin këtë program, domethënë kanë për zemër. O, e shpëtova nga xhoba. E shpëtova. Nga ajo xhoba asaj dite. Ishte xhob mbi 100 ca mijë lekë. Jo, për përdorim telefoni, domethënë është e frikshme kjo gjë, domethënë, por janë gjëra që ndodhin, domethënë. Megjithatë, le të shohim një meme kurdo me dal mik me policin. Fiks. Dhe flet pasagjerit, ç'pun ke ti? Do të thasë. Gjithmonë, gjithmonë pasagjerit. Pasagjerit. Do mendë të qellon, ti kotjen, ti mall. Po ti çaj ke shofin as ti gjë nuk e ka. Po, po, se dimi daj nas, domoshta. Shumë e rëndësishme. Pas pak do kemi në studio dy goca shumë të lezeshme. Do kemi nën e Bi në studio, Besmir dhe Sibora Duka. Në fakt, Sibora në rrjetet sociale, le të themi në një farë mënyrë që po bën nami me këto daljet e saj, vajza 6-vjeçare, shumë simpatike, duhet thënë, dhe që u lërejt bërtet me të madhe, thotë që unë do të jem prezantuesja më e famshme në Shqipëri, do sfidoj të gjithë gazetarët, të gjithë prezantuesit ndërkombëtar. Dhe jo vetëm kaq, ajo ka talent poezin, aktrim, kërcimin, gjithashtu, dhe sot do na vjen në studio për të na treguar pak më shumë rreth vetes saj dhe vjershave që ajo di dhe ka mësuar që fare vogël. Nëna e saj thotë që Sibora është nga ata fëmijë që jo vetëm ka nisur tesi që 7 muajshe, por ka filluar të flasë rrjeshëm që fare e vogël. Dhe kjo është sigurt që ja zë vendin e punës dikujt. Kjo është sigurt, po jo derisa të bëhet madhore. Jo, tani është të parë, me siguri, me siguri. Edhe pastaj thonë, pse krijohet kriza e punësimit. Ja, pra, ja, pra. Pastaj, Romina, çfarë është Eranda? Cila është? Pastaj, Eranda është si për marse, po është një vajzë që është shumë e apasionuar mbas palestrës. Nuk do të besoni moshën e saj kur të shihni fytyrën dhe trupin e saj aq në formë është. Unë s'po e the moshën, do t'a lë në suspans deri në minutat e fundit. Nuk po e them, jo, nuk e them moshën. Wow. Është super e fiksuar me palestrën, por nuk është nga këto vajzat që do të rri pa fund në palestrë apo të shkoj 7 herë në javë. Ajo shkon pak, shkon në orare të caktuara, por ndjek një regjim ushqimor të duhur, kujdeset për veten e saj dhe ka arritur që të mbajë këto linja trupi edhe pse është nën e një djali 17 vjeçar. Po dhe... po thuaj e them ose? Po, ku e diti kur e ka bëu ajo fëmijën, kështu që. Po jo, ma. Nëse nuk po, Eranda është model, është model për të ndjekur. Karbohidratet e bardha çka janë? Pse di, unë duhet ta shpjegoj Eranda këtë. Nuk e di. Bashkë me çmimet e shumta që ka marrë. Karbohidratet e bardha, janë këto makaronat të gjerë. To janë, to nuk duhet me hëngër. Ma këto s'duhet me hëngër. S'kan shije fare. S'mund të jetojë njeriu pa to. Po. Çka? Jo drastikisht. Pak. Aty ku duhet. Kam një muaj e gjysmë që nuk i prek me dorë, por më duket është pjesa më është jeta keqe. I dobësuar këra? Jo, jo, ç'është ajo fjalë. Pastaj nga Shtetet Bashkuara do të kemi Florence Leshnjan, është një supermarës. Ne e dim tashmë që kush ikën jashtë. Po bra. Më dhënë shkëlqen. Ka bërë namin. Ka bërë namin. Nga jetesa e vështirë që ka patur në Korçë, emigrimi në SBA, ja ka dalë që të jetë supermarës i 18 restoranteve italiane. Do ta pyesim sot se pse nuk ka zgjedhur që edhe atje të flas pak për traditën dhe ushqimet që kemi neve, por ka zgjedhur pikërisht ushqimet italiane. Ecin shumë italianë atje. Domthonë, ecin sidomos janë dhe kanë dhe çmime, goxha të shtrenjta pjatë italiane, po po. Por gjithsesi, një amerikani vërtet porosit një pjatë italiane, po e do ketchupin tavolinë. T'ia hedhi sipër spagheti, e ka të nevojshme. Dhe i do spagheti shumë të zjera, domethënë i do. Amerikani kështu i ka qenë. Tani i ftuar i sotëm e ka emrin Florence. Florence. Florenca jon gatuan. Mos është gjë Florenca në rrugën për të hapur restorante dhe neve nuk na ka thënë. Deri këtu nuk na ka vajtur mendja, por kjo varet shumë se. Ne shumë bën gjithë natën. Jorgopulla çfarë tha dje për ne? Për ne? Si komunitet e kemi fjallin. Gaforria ishte më pak e favorizuara e muajt maj. Zeza unë. Dërsa Luani, ua si harrota ta them që në fillim. Luani ishte aji që kishte më fat për muajt maj. E, kuto. Fitoka Luisi.
E qartë, e qartë. E shumë. E qartë. Por edhe sot ditën me fat e ka Luani. Patjetër. Me që jemi në këtë rrjedhë ta, themi që tani, okay. Do kenë burime të ardhurash nga njerëz që ata i njohin. Nga do të vinë këto në ditë shiu? Mos është shiu bereqeti sot? Nuk e di, do iki në Kosovë, do iki me i shok sot. Do marrë shlikur vishte? Po ti marrë lek atit, se s'kam që ndërë. Sa eri kam kërku ka dhonë, do me thënë, mund t'i japë sot, dhe transporti kushton kaq. Or mund t'i presin dhe një surprize kënë. Po pra. Ku, në Kosovë? Në Morinë, për shumë, do dalë një surprize. Aty, leku letër. Dhe gaforja, duke ju përmbajtur ditës e djeshme që farë tha Jorgo, nuk duhet të jenë impulsiv sot, sepse mund t'ju shkaktoj probleme shëndetësore. Romina, s'ka qenë, më vendëm sa erda ku ishe, që bërë, pse e veshur? Po sot në grim, një nervi vërtet, por ta që nuk do t'a lejoj që dita më përmbajtët. Do s'murësh, po vazhdove pyte. Prenda më zori koka më. E pra... Të kapi nervi. Të lutëm, qetësov. Por do gatuajmë pastaj, do ta bëjmë ditën mirë, fileto pulje me rusht të thatë. Që bëhet me fileto pulje dhe rusht të thatë. Por nuk mungoj kurse si gjalpi në recetën tonë. Do kemi spinaq për çën sa më në formë, po do kemi rusht të thatë. Ku ka spinaq aty më? Tani ato copat e vogla. Shikoj, është i tretur, është por spinaqi tretet. Tretet, da? Po dhe është po shfiletos, po nuk e shojmë do të nga hajë. A, shpinaqë është si krip, do më në tretet vetë. Ne dim që po të gatuajmë një pyrë. Ore, mjë shë sa vëlloka kjo e shpinaqë. Po pra, shpinaqë që e ka shumë i rëzikshëm. Kujdes ku e blini. Si natyrë, do më thënë që nga... është po shfiletos. Po shfiletos, shpinaqë. Po. Visa gjithë të shpinaqë, po shfiletos. Tani, receta sot është pak e ka dhe rusht thatë, ka dhe gjallë, 20 gram. Po si bëhet, si bëhet? Është e thjeshtë fare, do marim filetot, i skuqim, do shtojmë spinaqin, ne fustim po shfiletove. E më qefëm. Tafsejmë i cikë. Po. Do të ishtojmë gjarpin, do sigurëmi të skuqim me pak gjarp dhe pak vajë, se në dje se nuk e thashe në filet. Do i përzijem edhe, po. Po, del një skuqe o zotë mire e filetoja. Po, përse gjarpin që do të ashtojmë prapë? Sepse rrudhemi nëse nuk kam gjalp të Florenca. A, duhet të shkërqejmë. Duhet të shkërqejmë. Do me ndojshtojmë dhe i lukë gjalp, taketë. 20 gramë, sa bje? Një lukë gjelë. Një lukë më quët. Ta një mosaroni spinaqin, si që thamë poshtë të filetos, do të ishtojmë rrusht të thatë, do të ashuem me pak verë, do bëjmë flakë shu. Wow, spektakër. Nuk bëjmë flakë në verë, duhet konjak. Konjak, është verë me 20% alkohol. Oke, qare në bodrumin e Florencës. E përdorin për gatim këtë. Po. Ose për të djegur. Po. I vure flakën, pasaj? I vure flakën kuzhinës, pastaj dekor. Pastaj u doja, bëtësëja dhe na u prish për jetë për zjedhjit. Jo, dhe kështu dekor. Dhe qëtë hash. Me qëtë hash. Mrekulli. Mrekulli e madhe. Po. Po salatë do të shëqyre? Spinaq që ka të gjitha vitamina dhe për salatë. E kuptash. Mëse e qëtë. Të apo orkestra. Abon. Abon. Abon.